Je to gjë më dinjit, personi i cili bleu pronën ose premtoi që do blinte pronën, pagoi një shumë të tillë dhe nuk i kishte mundësi të kalonte ato nëpërmjet kanale bankare. Fakti që këto para, patjetër që paraqitet. Fakti që këto para mbahen në shtëpi nuk është një fakt i palishëm penal. Ne na bëri përshtypje edhe fakti që përsëri bën gjykime morale, pse ky njeri mban këto lekë në shtëpi. Zoti Prifti, të lutem, Zoti Prifti nuk është një person të cilin ligji e detyron të deklarojë pasurinë. Kështu që nuk ka asnjë shkelje të ligjit, nëse ai parat i mban kesh apo i mban në bankë. Zoti Ligori, nuk ka pikë rëndësi. Pak do edhe një akuz tjetër, një vepër tjetër, të pastrimit parave. Keni koment ju për ashpërsimin e qëndrimit të SPAK-ut? SPAK-u mund të shtonte edhe veprën penale të vrasjes, dhe të kërkonte që ta arrestojë edhe për vrasje. Mund ta bënte këtë gjë. Për çfarë arsye mund ta bënte? Mund ta bënte siç e bëri edhe për pastrimin e produkteve veprës penale. Ku janë këto para të pastruara? Paratë pastruara ndodhen në bankë, nuk ndodhen në shtëpi. Nëse prokuroria ngrej hipotezën që këto para që ai kishte në shtëpi do t'i pastronte, është një pastrim të ndodhur në të ardhmen, pra ajo i dënon ose penalizon idenë një krimi, të cilin mundohet ta marrë me mend, sepse nuk ka asnjë shfaqje materiale të kësaj ideje të këtij për të pastruar para. Si do veprojmë tash, që gjykata e ashpërsoi vendimin e saj? Po tani ne do ndjekim rrugën ligjore, ne përsëri nuk e humbasim besimin te gjykata. Ne do ankohemi, do apelojmë dhe do apelojmë dhe do presim një vendim të pagosur. Faleminderit, do të ishit prokuror, si do të veproni në këtë kasë? Nuk e di ku ti ishe.